sot vajzaje me është drejtorish e vetë mësueseve. Me shami apo shami i bollë? Pa shami. Pa shami se mu viktimizu nisoj si kurse unë. Te e kanë me dresën. Jo, është e modernizume, jo, kjo i grokirit vetë përveç. E kanë me dresën. E kanë fakultetin, e kanë fakultetin teologjik. Kush do më pështjell me shami? Kush do më po dunë me bë profesion hoxhanish. Po s'po dëna të rakë shami. Po, ama s'po. Se ama është drita jeme në kohë në kohë. Jo, jo, jo. Ni shqiptar, ne gjermani, shkon në Gjermani, ni shqiptar. Jo, me kushtet. E çka nëse ni katolike për shembull bëjuhet, ai kundrati. Se komisi janë për mbëllut, a e kundra pasen? Jo, pa e sun mbëllut, a e veç mutrat e ndirit e krishtetit. Pa në të dëmë mbëllut. O, sa dre, unë e më përdole a ju, unë shi për fulli. O, mi të të në hëmë. O, njerës, ajo mutra ka profesion, ku shkën të të, ku shkën spital e ka uniformen e barë mantilin. Ashtu, nëse shkën të polici e ka polici. Po dhe sigur ketë mu po polici, nuk shkën. Tu të polici pëse ke vesh këtë uniform? Këtu është problemi, zotri Sadri. E kërë nuk dohet më provu kulturë në roga për të është. Jo, shikot, e krishterizmi e kanë uniformën mërënda kishës. Na, mëslimant, nuk e kemi uniformën. Kjo nuk është uniformë. Kjo është pjesë e veshjesime. A, pjesë e veshjes tradicionale islame? Kushtetuta islame s'ka lidhje me traditën e arabëve. Arabëve janë qato peqet e zeza. A je kundra peqet e zeza? Që kjo nuk ka, po normal që jam sëpse nuk ka asa jet as hadith. Adis, gojdhon, që kjo nuk është veshje arabe. A je pro adithë dhe kundra adithë, vëshë është që kjo interesantë. Adithët, gojdhonat, jonë, une për atarsye, kom qenë me ehli sunet, pra me islami tradicional, kuri kom ledzu ato adithët erotike, qka ka ndodhë, e sa janë të fabrikuara adithët, une kom thënë, ja, këtu, dishka pozihet, edhe këmë thonë, e jo që e këmë donë, feja islame e këmë bajt, mirë po, hadithet i pranoj, por jo të gjitha. Si kur krejt shumë i caj mëslimalve. Një hadith, nëse nuk përkon, nuk përkon me Kuran, një thonje profetit Muhammed, nuk përkon me Kuranin, profetit ka thonë, unë se këmë thonë, gjune, gjune, edhe unë ashtu, gjitha haditheve nuk i besoj. Nuk më në nërshikë, këllën e nështë të ne, me aplikua që ka thonë ajë më shekullin e shtotë. Kjo punë nuk konë për atë ku, për atë periud, nuk është për shtashti. E më thonë qoftë kjo edhe Jezu Krishti, nëse ka thonë. Edhe nëse Jezu Krishti ka thonë, zbonë me praktiku këtë ku, apo? Qka ka thonë Jezu Krishti? Por nëse ti, vishë njësem, falë për e këvolle që unëm të i popytje. Ti pëthu, nëse ka thonë atë ku, së është pacore me bollën këtë ku, apo? Po kjo vdjen edhe për profetin Muhammed edhe për Jezu Krishtin, si pas ti, apo? A me kuptan pyten? Ure, ku gjithë thash, që ka thonë Gjesus Krishti këndërshte me sudin, hajtë? Që ka thonë e shkënë... E që ka thonë Muhammedin këndërshte me sudin? Kjo tha, dhe i shtashti, tha, ka thonë Muhammedin. Ligjit në glenë ashtë Muhammed, ashtë Gjesusit shtashti. Ta nëjnë ashtë të sekolore. Laik. Laicitet. Vesh, dy shtetet në Evropë, jenë Franca dhe na. Dhe thonë, jena ma të rëptë, saj përket fesat. Ato feja është ndome absolutisht pe ligjit. Edhe në lindje janë 2-3 shtete, unë vetëm një shtetë është Republika Islamike e Iranit që punon me kushtetut. Këto tjerat nuk janë shtetë islamë. Hej, ta pojnë një pyti, Iqbola, Iqbola, e kështë ndryshu për kam... Ja, për s'pallen e jo, banja pyti një qeterë të më pëtalke. Iqbola, a e kështë ndru fejen për kam? Krasim banal. Pse, krasim banal? Nuk ka pyti banale, Iqbola, ka përgjigje s'kër gjuvët banale. Feja është esenca e kombit. Pyti kam drejt me bojeta, është pyti nuk ka përgjigje. Oke, amon, krasimi është vesi shejtonit, kër i ka thonë zoti, bjeri nësesh dhe Ademit, se kom kryu. Thate, thate, unë jam maj mirë se Ademi, se mon ke kryu prej flakës. Po dve, sa në ty. Aje prej dhejot. Jo, nuk kom përgjigje. Për mu është barabar. Qëfar muslimoni a muat këtë? Bona gjithë shka për këmë, gjithë shka. Edhe musliman.